Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah falendrimet dhe lavdrimet i takojnë Allahu azza wa jall. Salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wa sallam, porosia nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wa sallam, atë bëjmë rrugën e shpëtimit nga kurthët e kësaj dhunjoje edhe rrugën e shpëtimit nga dënimet e botës tjetër. Kjo porosi zbatuat nga Ukbe ibn Amir. Porosia është saktë dhe vërtet, hadith është i vërtet se Ukbe ibn Amir ka thënë: Kultu ja Rasul Allah, thash pejgamberit të Allahut, o i dërguar e Allahut, ma në gjetu l'mu'mini, o i dërguar e Allahut, si arrihet shpëtimi, apo cila është rruga e shpëtimit. Tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ihfav lisanek, ruaje gjuhën tënde, wal jesa'ke bejtuke, e të mjaftoj shtëpia jote, wabki ala khati etike, dhe çaj për mëkatet e tua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith vërtet na tregoi pra tre vepra të mira që e shpëtojnë besimtarin nga tmerrët e dytës së gjykimit, por edhe nga kjo dhunja dhe nga kjo sfidat e kësaj dhunje. Kjo hadith pra përmban shumë porosi, shumë mësime. Ku i dërguari Allahut ia veçoi këto mësime Ukbe ibn Amir, por që këto mësime pra na vlejnë edhe nevit edhe umetit të pejgamberit të Allahut. Andaj dërguar e Allahut e porosit Ukbe ibn Amir radiallahu anhu me tri porosit. E para është e porosit me ruaj gjuhën, nga se njeriu s'ka mundësi të shpëtojë nga zhërri i gjuhës, përveç nëse atë ndalë dhe e kufizon me frerët e shëriatë me Kur'an dhe Sunet. Për të syje, ka thënë Abdullah ibn Mesudi, nuk ka asgjë që meriton burgim përjetshëm se sa gjua. Allahu ka thënë: ma yanfilu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nuk ka njeri mundësi me fol asnjë fjalë që mos ketë dy meleke që shkruajnë atë. Ana duhet jeti kujdesshëm besimtari musliman të ruaj gjuhën e tij, nga sa ajo gjuhë mundet me buhejr, mundet me fol fjalë që e fiton xhenetin, mund me fol fjalë që e hum gjehnet, e fiton gjehnet nga mojnë e rojtë. Gjithashtu e këshimon që me qëndru në shtëpi, si da mos në kohë trazirash dhe në kohë epidemis, që ishime duke e përjetu në epidemin e këti virusi që i ka izolu njerëzit në për shtëpia. Pra duhet që ta edukojnë vetën që ta kalujnë kohën edhe në për shtëpit e tona. Nëse s'kemi dash me qef, ta është ardhë koha dhe momenti që ndoshta dhe me Zotë të qëndrejnë në shtëpi. Gjithashtu porosia dhe ti tha, qaj për mëkatet tua nga se kjo është rruga e shpëtimit. Pra luma i cili i përbazë se i porosia profetike, luma i cili merët me vetën e vetën dhe luma i cili nuk merët me të metët e njerëzë. Kjo hadith ka shumë dobi. Do t'i veqojmë disa për tyre nga kjo hadith. Dobija parë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na nxit për ruajtjen e gjuhës. Nga sa shpëtimi i robit ose shkatrimi i robit varet krejt për gjuhës. Transmetohet nga Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith vërtet: kur biri i Ademit zgjohet nga gjumi, të gjitha pjesët e trupit kërkojnë mbrojtje nga gjuha e tij, duke thënë: ki frikë Allahun azza wa jall në lidhje me ne, nga se ne jemi pjesë e jotja. Nëse ti e drejt, edhe ne jemi të drejt. Nëse ti devion, edhe ne devionim pas teje. Andaj, suksesi varet nga rrujtja e gjuhës edhe nga stopimi i gjuhës nga haramet. Dobija dytë, njeriu duhet të ndalet e të mendojnë për fjalët e tij para se ti nxjerr. Pra, nga gjuha e tij apo nga goja e tij. Nga se ka thënë Abdullah ibn Mesudi, besimtari i drejtë, besimtari i sinqert, mu'mini, fjalët e tij i ka në mendje dhe në zemër, dhe nuk i nxjerr ato pa i mendu dhe pa i dhënë zemrën sinjale me çfarë fjala jo. Kurse munafiku dy fytyrshi i ka fjalët në gjuhë, hala pa i mendu mirë, i qet jashtë. Sa njeri ka i ka rapi shmo që ka folë, sa njeri ka thonë, ah, si kurse të kishta kishtu, nga se njeri u është pëngi fjallës e vetë. Andaj, sa njerës apo idhu janë adhuruar në vend të Allahot për mes këse gjuhet. Sa gjyra janë futur në fejë,
përmes kësaj gjuhe, sa lidhje farafisore janë shkëputur për shkak gjuhës, sa marrëdhënie mes njerëzve janë shkatruar si rezultat I kësaj gjuhe, sa zemra janë thyer dhe përqarë për shkak gjuhës, sa burri dhe gruaja është ndarë për shkak gjuhës. Për këtë arsye, transmetohet hadithi I vërtet që besimtarët duhet me qenë kujdesshëm për këtë gjuhë shka po fletë. Hadithi vërtet nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Me të vërtetë robi e thot një fjalë duke mos patur kujdes ja ndon veshin. Dhe për këtë fjalë do të hidhet një zjarr të xhehenemit nga lehtë largësi sa lindja e perëndimit Allahu na ruaj." Ana një fjalë të fut xhehenem, një fjalë prish veprat tua. Një veprim I shirkut me fjalë rënon besimin tonë dhe veprat e mira, andaj kujdes çka flet për nderuar Allah. Dobija e tretë, nxitja për të qëndruar në shtëpi gjatë trazirave dhe epidemive. Pra, dietarët kanë thënë që besimtari musliman duhet të veçohet, ndahet nga njerëzit për shkak trazirave që mund të ndodhen apo ndonjë epidemie. Nga se kështu na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu ka thënë edhe Hudhaifja radhiyallahu anhu, edhe Hudhaifës I ka dhënë këshilla I dërguar I Allahut, pjesa e hadithit largohen nga të gjitha grupet pra që janë devijuar dhe krijojnë trazira. Andaj muslimani I cili nuk është me besim të fort, ai nuk preferohet të izolohet, por t'i rallojë takimet me njerëzit. Nga se besimi I tij vetëm pas mund të mësohet, të largohet prej namazit, por jo edhe t'i shpeshtojë njerëzit, pra përzihet me njerëzit. Andaj transmetohet nga Abdullah ibn Umeri se pejgamberi sa ka thënë hadith vërtet, besimtari I cili përzihet me njerëzit dhe I duron dëmët e tyre, është më I mirë se ai që nuk përzihet me ata dhe nuk duron dëmët e tyre. Mirë po, raste të epidemive, është mirë që me I kufizu përzihjet edhe me I ndjek udhëzimet mjekësore, nga se ky hadith ka të bëjë me kohën e fitneve, kohën që njerëzit nuk mundin të durojnë njerëzit ndoshta. Kurse hadithe tjera tregojnë që pejgamberi sa në këshullon që nëse e godet epidemia një vend dhe ty të ka zonë ajo epidemia në atë vend, nuk lejohet dalja për atë vendi ose nuk lejohet me shku në një vend ku ka epidemi. Kështu është këshilla I dërguar të dërguar të Allahut kësi raste. Pra, nëse kemi të bëjmë me epidemi, atëherë duhet besimtari musliman që ti rralloj takimet me njerëzit, nga se besimtari musliman duhet që të arrujë vetën e tij, familjen e tij, dhe mos bëhet sebeb që pra të smujë njerëzit apo të infektojë njerëzit për shkak të tij. Mirë, por normalisht këto raste të epidemive është një që mos me I shpeshtu vizitet, normalisht me I shqipu si ora e mirë 5 minuta dhe minuta dhe me u lërgu për shkak gjenjet që është, me shpesë dhe Allah azza wa jalla që të të kalojnë këtë gjenje. Dobija e katërt, kujdesi madh I shokëve të pejgamberëve, të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të përmesuar për të mësuar se cilat janë gjërat që e shpeshtojnë besimtarin nga zjarri I xhehenemit. Dhe dobija e fundit është, nëse nuk qani I nderuari vëlla ti për mëkatet e tua, atëherë kush është ai që të çojë për mëkatet e tua? Dietarët janë pyetur, a do pyetet njeriu për Allahut azza wa jalla për mëkatin që është bënduar? Ata kanë thënë, kush pendohet për mëkatin e tij, Allahu ja pranon pendimin e tij. Nëse ai është I sinqertë për pendimin e tij, Allahu azza wa jalla ja pranon pendimin edhe le që nuk e pyet për mëkatin, por I jashtëron edhe të mirë. Argument fjalë Allahu azza wa jalla le men tabu wa amanu wa amina amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Pra për jashtim bën ai që penduhet, pezon Allahun azza wa jall, bën vepra të mira. Njeriu të tillë Allahu azza wa jall i ndron veprat e këshilla të mira,
nga sa Allahu Azza wa Jalla është fals i madh edhe është më shëplot. Pra me neve ishte porosia e shkurt, por me mësime të mëdha, me mësime madhore, porosia që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra ja dha Ukbe ibn Amir, e i dërguar Allahu të këshilloj shokun e ti edhe gjithë pometit me këto tre këshilla. Pra si arrijet shpëtimi, e para është ihfaz lisanak, këtë arruaj gjuhën tënde, wal yasa ka baytuk, le të mjaftoj pra shpia jote, u abki ala khatijetik edhe qaj për gjunaat e tua. Allahu në mundësof që me rujt këtë gjuhë, këtë begati që në ka dhënë Zoti, me fol vetëm mirë dhe jo sherr keq, në mundësof Allahu që në mjaftoj shtëpia jonë për rahatlëk dhe për bereqet e për kënaqësi familjare, sidomos këto çaste të krizës, të mundohemi të bëjmë sabër dhe ta kuptojmë një tjetrin, edhe fundit vop kjo la khatijetik është momenti që këtë ku krizës cili për njëve të qaj për gjunat e ti në mënyrë që në kapojmë shira dhe fali Allahu të asë vëqet. Zotit i mësë miru, alhamdulillahi, rabbil alamin.